Говорит Москва. Говорит Москва. Союз нерушимый. Пешендете, не дячен нухмунту мастат бой поштюпе, это дит редно инджалеве такти инциденты на дропалку увра не штетас шептар ком си грек, и не шеде штетас грек, Константинос, Коцифас. Аж се, штети грека, nuk ka bërë asnjë përpjekje për ta parandaluar ngjarjen. Ose incidentin më saktë se nuk mund të mendoj që do arrinte deri atje. Kur them që shteti grek nuk ka bërë asgjë, këtu kam parasysh që sigurisht zyrat e ndryshme shtetërore, agjensitë e ndryshme ligjzbatuese në Greqi i kanë në vëmendje njerëzit si Kocifas, përshkak se ky nuk ishte thjesht ekstremist kur vinte në Dropull, ky kishte veprimtari ekstremiste dhe në gjatkohës që ndronte në Greqi, pra ishte aktivisti agimit art i partisë ekstremiste greke, disa deputetës cilës janë dënuar me burke dhe vetë kryetari u arestua, ishte pra ndër ata njerëz të cilët i kanë në vëmendje policia, shërbimet e fsheta, dhe me qënë se ky do vinte në Shqipëri, në Dropull pra, në zonën minoritare, për të marrë pjesë në një ceremoni, në një varez ushtarake greke, në teritorin e Shqipërisë, kuptohet që përveç policisë greke, kanë qënë dhe shërbimet e fsheta ushtarake, të interesuara që kjo ngjarje të shkonte normalisht, pastaj do diskutojmë se cili ishte normaliteti për ta. Por duket se të gjithë kanë qenë në një mendje policia greke, shërbimet e fsheta, si ato civile, ato ushtarake, që kocia si të mos pengohet, që mund këshin bërë. Thjesht mund të ndaloni në kufia ditë më sinte në Shqipëri, ose disa ditë para, duke ditë që po vinte për këtë ngjarje, për këtë fest pra. Dhe kjo do ishte edhe një interes të palës greke, sepse duke menduar këtu që nuk duan të prishet një ceremoni për kujtimore për ushtarakët grek, të rënë në luft. Nëse palat greke këtë pasur mendimet të tjera, pasaj prapa mendime, këtu që është e ndërlikohet shumë. Dhe linë pyetja, duke qenë se kuptohet qarë që Kocifasin e kanë lënë të veproj, a mos ndoshta ka forca në shtetin grek, të cilat janë jashtë kontrolit të qeverisë të Ciprasit, ose do jenë nën kontrol në kuptimin totalitar të fjales, po në kontrol brënda kuptimin të rendit kushtetus. Dhe këtu kam parasysh shërbimet e fsheta ushtarake, atë establishmentin e sigurisë si mund të quajnë policin, shërbimet e fsheta civile, po të quajnë këshu, establishmentin ushtarak në përgjësi. Dhe kylloj establishmenti policor ushtarak i sigurisë grek nuk është gjë për të fshehur që nuk e do qeverinë e Ciprasit, e quanë qeverit komunistëve. Këta pra duan që do të pëlqente si të thuash që kjo qeverit të rëzoj në zgjedhjet e ardhshme, që mbaje në vitin 2019. I tremp njerëzit e që të cilët në mos janë të djatë, si të themi, nuk janë të djatë ekstrem, njerëzit e establishmentit policor ushtarak grek, por përgjësisht
anojnë djathtas dhe nuk i duan komunistët, për shkak të traditës luftës këto të këto. Pra, në vendet e NATO-s, shtetet e bashkuara të Amerikës kanë ndërhyrë që establishmenti i ushtarako-policor të mos jetë me bindje të majta, si thua. Tani në Greqi mbajnë zgjedhjet dhe Ciprasi po luan duke thënë që nuk ka bërë dot politikë të majtë në mandatin e parë, por tani që shpëtoi nga ato kufizimet e borxhdhënësve të Greqisë, tani do bëj vërtet politikë të majtë dhe po kërkon dhe votat e partive të majta jashtë koalicionit për të mbetur përsëri në pushtet. Duke thënë votoni për një qeveri të majtë, mos kaloj pushteti djathtës dhe duke qenë që sistemi elektoral në Greqi është i tillë që partia e parë praktikisht merr edhe një bonus votash, atëherë ka shumë mundësi që Ciprasi të mbetet partia e parë, gjë të cilën establishmenti i sigurisë të vendit, policor ushtarak, do përpiqet ta sabotojë. Dhe për ta sabotuar këtë, nuk është ndonjë çudi që këta njerëz të shkaktojnë dhe një luftë në atë që i quajnë Vorë e Pirë, një lloj lufte etnike në atë zonën minoritare, në Dropull, në ndoshta edhe në Imar, të cilën ata e quajnë greke. Një luftë kjo, si pas modelit të luftrave balkanike të ndëryrjes Serbisë në Bosnjë, në Kroaci, por edhe si pas modelit të ndëryrjes të Rusisë në Ukrajinë, edhe në Gjeorgji, dhe kuptohet Greqia sa do shtetë që është i varfëruar nga kriza, po themi përsëri është një shtetë aq i fuqishëm sa nuk e ka përgjë qoftë edhe pa u angazhuar drejt për drejt qeveria këto segmentet e establishmentit të sigurisë që e quajta ushtarak policor të mobilizojnë një fosë për 1500-2000 vetër si një lloj guerilleje, si një lloj ushtrie për shtirimin e Vorë e Pirit, dhe ta edhin këtë në një luftë e cila do t'i shkakton dhe kërkoj nga regjia artën. Me të kuqe keni të shënuar zonën e bashkive Dropull, Finiq, që janë bashki minoritare, të dyja së bashku me si përfaqe rreth 1.000 km katrore, rreth 900 km katrore, është dhe Imara më lartë, Imara nuk është një minoritare, por ata këtu e quajnë dhe ndoshta ata në një rast të tillë do ta zgjerojnë konfliktin dhe atje, me 570 km katrore bashkia e Imarës, në jug mbeten të izoluara Saranda dhe Konispoli me rreth 300 km katrore, pra bëhet fjalë për një zonë rreth 2000 km katrore. Është, dikush mund të thotë që nuk ka mundësi të ndodhë, nuk ka mundësi, mirë dhe ishte të mos ndodhë, po analizat këshu bëhen, analizat bëhen me skenari, jo të befasohemi nëse ndodhë. Qëllimi analizës është të shqyrtoj skenar të ndryshëm, të rasteve të ndryshme. Nëse ndodhë, do jemi në një situatë shumë delikate. Shqipëria ka, sot që po flasim, 8500 ushtar, një ushtëri prej 8500 vetësh, por si vlerë luftuse, kemi vetëm një grup luftimi të përbër nga 1000 vetë, që po ta shtry dhe shtru shtrin tonë, 1000 vetë dalin, që mund të luftojnë dërsa po t'i shtry dhe shforcat tona policore, për e rreth 11.000 vetësh, talin edhe aty një 1.000 ca forca speciale që mund t'jen t'afta për një luft, e diçka nga Garda e Republikës, mund kemi rreth 2.500 veta t'aft për një luft, për një luft kundër guerile, dhe këtu duhet kemi parasysh që një luftën guerile është parimi që për të afituar atë, forcat kundër guerile duhet jenë disa erë më shumë se kundër shtari. Kjo që në rastin tonë nuk është e mundur, në rastin e Shqipërisë, tani, çdo gjë mund të ndodhë, unë nuk them se do të ndodhë kështu, po duhet jemi të përgatitur dhe për këto skenar,
sepse grekët të cilët po i lejojnë këto situata, pra nuk duan t'i mbajnë nën kontrol ekstremistët e tyre, ndoshta i kanë dhe këto plane. Kaq për sot, miru pamshi. Gavarit Moskva. Gavarit Moskva. Salut!